Roza zhvillon një debat të ashpër me Heidin, duke shpërfillur dhe akuzuar atë për marrëdhënien e saj me Romeon. Ajo I thot Heidit se gjithmon ka qenë fshehur pas Romeos dhe tani Heidi nuk ka më ku të fshihet, pasi ajo është ndarë me Romeon dhe tani është e vetme. Kjo deklaratë e fortë reflekton tensionet e thella dhe konfliktin emocional mes tyre. Heidi, nga ana e saj, mundohet të përgjigjet ndaj akuzave të Rozas, duke përjetuar një moment të vështirë emocional. Ndërkohë, Roza vazhdon të theksoj ndarjen me Romeon dhe mungesën e Heidit në jetën e saj. Kjo bën që atmosfera të jetë nxehtë dhe e ngarkuar emocionalisht. Ky moment I konfrontimit sjell ndryshime drastike në marrëdhënien e tyre, duke shtuar dramë dhe intensitet. Heidi, e braktisur pas ndarjes me Romeon, ndjehet e vetmuar dhe e prekur nga akuzat e Rozas. Ndërkohë, Roza vazhdon të shpërfaqë tensionet e saj, shprehur nëpërmjet fjalëve të ashpra dhe deklaratave të forta. Shikuesit presin me padurim për të parë se si do të evoluojë ky konflikt dhe nëse ka ndonjë shans për një zgjidhje apo për rikthim të marrëdhënies së tyre. Ky moment emocional rrit interesin dhe përfshin audiencën në ngjarjet e ndodhura në botën e personazheve.